Për bisedime, oh, me kë? Te, po me kë pra, ma tu që janë aty? Haide să dăm tec de aia, dar... Ke dal? Ja, po më duket se në dorë. Okej, haj. Të tjetërë njëherë. Po për të njëherë. Gati janë dhe më se kam çantën. Okej. Okej. Okej.
vino, po dile vin bëmi plane për. Arbër të përshëndes, në fakt Arbër të përshëndes. Grupi i themelimit në fakt nuk ka humbur kohë, por vetëm pak orë pasi gjykata ka dhënë edhe vendimin për të regjistruar statutin e saj e këtij grupimi, ato kanë bërritur në Selin Blu. Është me një qëllim në fakt, base bisedime me styre, por nuk dihet se me kë do të zhvillojnë bisedime grupi i komisionit të ri themelimit, ata kanë bërritur në Selin Blu pa Zotin Berisha, janë, le themi që kryesohen nga Flamur Noka, Belind Këliqi, Ivi Kaso, por edhe deputetja Albana Vokshi në këto momente, po përpishen që pra kanë hyrë në godinën, kanë hyrë në oborin e Partisë Demokratike, nërsa po përpishen që të hynë në këto momente edhe në brënda godinës Partisë Demokratike. Pa. Atëherë nuk dihet në fakt nëse është dikush brenda që i pret komisionin e ri themelimit, por ajo që ata kanë deklaruar është fakti që do duhet pra që të bëjnë negociata apo për të parë se si është gjendja aktualisht në Partinë Demokratike. Ajo që vumre pak minuta më parë është se komisioni të ri themelimit i është bashkuar edhe deputetja që deri në këto momente në fakt ka qenë në krah të Zotit Basha, që është Elda Hoti, një pjesëmarrëse ose një antare re, le të themi, e komisionit të ri themelimit pas dorëheqjes së Zotit Basha, duket pra se nga grupi i Bashës bëhet deputetja e parë që në një farë mënyre i bashkohet. Ndërkohë që në këto momente janë gjetur në katin e dytë në fakt të godinës së Partisë Demokratike për të parë